Ora 19, mirë mbrëma. Mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Vision Plus. Ja dhe titujt kryesor për sonte. Eurodeputetët fshikullojnë opozitën. Parlamenti dhe qeveria janë legjitime, jo qeverisë tranzitore. Djegja e mandateve rrezikon negociatat me BE-n. Bashkë përgjigje ndërkombëtarëve, djegja e mandateve nuk e pengon integrimin, reagon edhe qeveria. Europa rrëzoi çdo pretendim. Krimi i rënë në Vlorë, nipi 17 vjeçar qëllon për vdekje gjyshin e tij për t'i marrë 10.000 lek. Policia arreston adoleshentin. Zonja dhe zotrin mirëmbrëma, ndër të tjera do të ndiqni se Emir Tahiri njihet me akuzat dhe sulmon ashpër prokurorin, ish-ministri brendshëm deklaron krimi dhe politika bashkë kundër meje. Kolegji apelimit shkarkoi nga detyra Antoneta Sevdari nuk justifikoi pasurin, këshilli i lartë i prokurorisë pritet të shpall vakancën. Një nën dhe foshnja saj humbin jetën pas komplikacioneve nga virusi AH1N1. Mjekët arrin të shpëtojnë foshnjën tjetër. Përshëndetje, shkojmë tani me radhë. Delegacioni i Parlamentit Evropian i dha një tjetër goditje të fortë opozitës, duke mos miratuar asnjë nga hapat e aksionit të saj radikal politik. Në mbyllje të vizitës dyditore, eurodeputetët u shprehen në unison se Parlamenti i dal nga zgjedhjet e 2017-s është legjitim, ndërsa kundërshtuan kërkesën për qeveri tranzitore. Dorëzimi i mandateve sipas anëtarëve të delegacionit Evropian e dëmton rënd çelin e negociatave. Delegacioni i Parlamentit Evropian është pozicionuar kundër kërkesave të opozitës për një qeveri kalimtare e zgjedhjet parakohshme. Pasi takuan të gjithë aktorët politik, qëndrimin më të prerë për këtë kërkesë e artikuloi raporteri për Shqipërinë, Knut Fleckenstein. No way. Në asnjë mënyrë. Kreu i delegacionit Kelam dhe eurodeputeti Preda, i cili është pjesë e Partisë Popullore Evropiane, sqaruan se qeveria është legjitime duke hedhur poshtë pretendimet e opozitës. The parliament has been elected. Parlamenti është zgjedhur në mënyrë ligjore, ju keni një qeveri legjitime. Prandaj mendoj se përqendrimi tek idetë për një qeveri kalimtare do të dëmtonte fokusimin tek nisja e negociatave. Unë isha këtu si vëzhgues për zgjedhjet e vitit 2017 dhe përfundimi ynë ishte se zgjedhjet shkuan mirë. Ne nuk mund të themi një vit e gjysmë më pas se zgjedhjet shkuan keq. Dhe kur dëgjoj nga disa parti se përfundimet e nxjerra nga vëzhguesit evropian nuk ishin korrekte, jam pak i trishtuar, sepse ne kishim ekspertizën më të mirë në botë kur vjen puna për misionet vëzhguese të zgjedhjeve. Dhe për mua është pak surprizuese të shoh politikanët shqiptar të thonë tani që zgjedhjet ishin të këqija në vitin 2017. Delegacioni i Parlamentit Evropian ka kritikuar djegjen e mandateve si dhe dhunën në protestat e opozitës. Bojkoti i vendit më të lartë të përfaqësimit të qytetarëve e parlamentit është një sinjal shumë i keq. Në lidhje me demonstratat që janë zhvilluar përpara parlamentit dhe kryeministrisë, ne jemi absolutisht kundër demonstratave të dhunshme. Kjo nuk është një rrugë demokratike për të zgjidhur problemet. Por raporteri për Shqipërinë në Parlamentin Evropian ishte veçanërisht i ashpër ndaj kryetares së LSI-s Monika Kryemati. Gjatë takimit me kreun e kuvendit, Fleckenstein ka deklaruar se zonja e parë e vendit nuk mund të pengojë hapjen e negociatave, qëndrim që ka përcjellë edhe gjatë konferencës për shtyp. And it's not possible to say. U surprizova shumë dhe u zhgënjeva nga kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, sepse ajo foli në takimin me ne vetëm një fjali ose dy, duke na thënë se e morën këtë vendim pasi ndryshimi i pushtetit është i nevojshëm për shoqërinë, për Shqipërinë, dhe nëse europianët nuk e kuptojnë, nuk është problemi i saj. Eurodeputetët u bën thirrje të gjithë aktorëve politikë në Shqipëri që të fokusohen tek vendimi i Këshillit për hapjen e negociatave në qershore të lënë më njan konfliktet. 93% e shqiptarëve dëshirojnë të hyjnë në Bashkimin Evropian, dhe ky duhet të jetë parimi që udhëheq veprimet e çdo pale që ka përgjegjësi në vend. Në 29 maj Komisioni Evropian do të publikojë progres raportin për Shqipërinë, e në muajin qershor Këshilli Evropian do të vendosë nëse do t'i hap apo jo negociatat për anëtarësi në vendit tonë në BE. Lulzim Basha ju përgjigj nga shkodra e qëndrimit të eurodeputetëve duke bërë të qartë se bojkoti nuk e dëmton integrimin. Opozita, tha Basha, nuk e njeh këtë parlament dhe është e vendosur për një qeveri tranzitore dhe zgjedhje të parakoshme. Ndërkohë LSI ka sulmuar ashpër raporterin për Shqipërinë Knut Fleckenstein.
Nga Shkodra, bastioni i së djatës lideri i opozitës Lulzim Basha i ka kthyer përgjigje të gjitha kritikave që eurodeputetët artikuluan kundër aksionit të PD. Basha ka teksuar se djegja e mandateve dhe protestat nuk pengojnë integrimin e Shqipërisë në BE. Rrugën drejt Europës e pengon krimi dhe korrupsioni. E pengon hajdutria qeveritare. Edhe pse delegacioni i Parlamentit Europian deklaroi se kuvendi i Shqipërisë është legjitim, Basha përsëriti se nuk e njeh atë. Jo vetëm që s'është legjitim, por nuk ka parlament Shqipëria sot. Ka një band ku 1 në 3 deputet nuk përfaqëson votën e qytetarëve, aty, ata që kanë vetur, po përfaqëson niçet, bajrët, shullazët. Opozita do të vazhdojë aksionin për të arritur qëllimin final. Quarjen para drejtësisë të atyre që vodhen zgjedhjet e shqiptarëve. Qeveri transitore pa Ediramën, zgjedhjet parakoshme. Ndërsa LSI ka replikuar drejt për drejt me raportenin për Shqipërinë Knut Flenkenstein. Niçet i një gjithë Shqipëria, çuditërisht, niçen na duket sikur është pro-europian, të cilin e shohim të ketë harres të plot nga zoti Flenkenstein. Më njëherë pas deklaratës së Flenkenstein për kryetaren e LSI-s në rrjetet sociale vëshuan komendet e ish deputetëve të kësaj partie, të cilët sulmuan eurodeputetin. Kryeministri Edi Rama shprehu zhgënjimin e tij në lidhje me reagimin e opozitës pas qëndrimit kritik që mbajtën eurodeputetët në Tiranë. Në një postim në rrjetin social Twitter, shefi i qeverisë theksoi se nuk e gëzon as pak qëndrimi i ashpër i delegacionit të Parlamentit Evropian. Edi Rama e konsideroi sjelljen e opozitës si një shfaqje brutale dritshkurtësie ndaj ndërkombëtarëve. Ndërkohë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka njoftuar zyrtarisht kandidatët e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim për të marrë mandatet Elona Bosh. Por 5 emra nga Demokratët dhe disa të tjerë nga LSI nuk kanë firmosur refuzimin, duke lënë të hapur mundësinë e marrjes së mandatit. Pas dorëzimit të mandateve nga deputetët e opozitës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nisi më njëherë 57 njoftime për kandidatët pasues në listë, të cilëve i takon mandati. Por burime nga Partia Demokratike shprehen se nga 194 emrat, vetëm 5 prej tyre nuk kanë firmosur ende dorëheqjet. Pas Rudina Hajdarit, që deri më tani ka lënë të kuptohet se nuk e djeg mandatin, janë dhe 4 të tjerë që nuk kanë firmosur: Lefter Maliqi, Liguraç Karamelo, Erjon Piciri dhe Selami Jenisheri. 146 kresat e mbetura të kandidatëve pritet të depozitohen të premten pranë KQZ-s. Por burime nga ky institucion deklarojnë për Vizën Plus se ato nuk do të merren parasysh dhe se do të ndiqen të gjitha etapat ligjore. Ndërkaq, një pjesë e kandidatëve të thirrur nga KQZ janë paraqitur pranë këtij institucioni dhe kanë refuzuar marrjen e mandatit. Çfarë ka ardhur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve? Lajmërimi për marrjen e mandatit. Ju nuk shkuat? Patjetër kam shkuar dhe kam refuzuar. E keni refuzuar në fakt të mandat që në momentin e parë apo? Që në momentin e parë, në mënyrë kategorike. Karrierën në parlament e synon çdo i ri, por do doja për veten time një karrierë në parlament të pastër. Pak më komplikuar paraqitet situata në kampin e LSI-s. Pas refuzimit për të dorëzuar mandatin nga ana Lefter Kokës, edhe disa kandidatë të tjerë ende nuk kanë vendosur. Ralf Gjoni nga lista e Tiranës, me anë të një postimi të gjatë në rrjetet sociale, shprehet se ende nuk ka marrë një vendim, por shton se vendimi mbetet totalisht i tij dhe se do konsultohet me miqtë e tij ndërkombëtar. I pari duket se ishte eurodeputeti Knut Flekenstein. Por po ashtu edhe kandidati Adlira Hyseni nga lista e Qarku Durrës apo dhe Ylli Shehu nga lista e Qarku Tiranë, të kontaktuar nga Vision Plus, as e kanë konfirmuar dhe as e kanë mohuar, duke u shprehur se do të flasin në një moment tjetër. Qëndrimi i delegacionit të Parlamentit Evropian në përfundim të takimeve me aktorët politik në Tiranë nga shumica dhe opozita nuk i ka buzëqeshur kësaj të fundit. Përkundrazi, asnjë dritë jeshile nuk është ndezur nga Europa për kërkesat dhe pretendimet e opozitës. E megjithatë, krerët opozitar nuk nguruan të qartësojnë se nuk kanë lëvizur as pak nga pozicioni radikal për rrëzimin e kryeministrit, krimin e një qeverie tranzitore dhe zgjedhjet parakoshme. Në studio për të folur për këtë çështje kemi ftuar deputeten ose ish deputeten Dhurata Çupi të Partisë Demokratike, e zgjedhur me mandat të dorëzuar tashmë. Pyetja e parë për ju sonte, mirë se keni ardhur në studio. A ishte qëndrimi i eurodeputetëve i pritshëm apo opozita kishte shpresuar në një farë mënyrë t'ia kthente mendjen të dërguarve të Europës?
Spare, si që thash, faleminderit për ftesën dhe për të bashkëbisedim. Partia Demokratike, nëse diskutojmë në gjithë spektrin politik të 29 viteve, është partia me vokacionin më pro-europian. Mos harrojmë që Partia Demokratike vjen nga studentët, vjen nga baza qytetarëve që kërkonin Shqipërinë si gjithë Evropa. Dhe mos harrojmë gjithashtu se Partia Demokratike ka qenë rreth 13 vite në qeverisje, ku çdo përpjekje dhe çdo arritje në lidhje me përfshirjen e Shqipërisë në strukturat evropiane e ka arritur vetëm qeverisja e Partisë Demokratike. Mos harrojmë që jemi futur në Qendrën e Evropës, mos harrojmë që jemi futur në NATO, mos harrojmë që kemi liberalizuar vizat, mos harrojmë që kemi bërë investime pafund për të lidhur ndër shtetërore. Kështu që mos harrojmë që Partia Demokratike ka qenë partia me vokacionin më pro-europian në gjithë spektrin politik të kësaj. Kurse qendrimi i sotëm i të dërguarve europian ishte qartësisht kundër jush. Qartësisht atëherë ka këndvështrime. Unë nuk dëgjova në asnjë artikulim të parlamentarëve europian që zgjedhjet e 2017 ishin të ndershme dhe të lira. Unë nuk e dëgjova, besoj dhe juve nuk e keni dëgjuar. Ashtu siç ndërkohë kemi për zgjedhjet e 2017, kemi e di çfarë po kërkoni. Zgjedhjet ishin të lira dhe të ndershme, ne kemi qenë vëzhgues dhe kemi ekspertizë më të mirë. Nuk dëgjova fjalën të zgjedhjet të lira dhe të ndershme, dëgjova që parlamenti aktualisht është legjitim, dëgjova që të artikuloj. Por ndaj europianët ne ndërkohë kemi një raport të OSBE-s që 20% e votave është e kompromentuar, e shitur apo e blerë dhe tashmë është e zeza mbi të bardhë dhe nuk e mohon askush. Ashtu siç kemi po nga mediat europiane së fundmi që votat janë të blera nga dhe të kompromentuara nga deputet Partisë Socialiste, nga kryetar bashkisht Partisë Socialiste në katër qarqe dhe minimalisht në katër qarqe, pra të provuara me prova që prokuroria nuk po heton, i bie që Partia Socialiste sot me vota të pa kompromentuara, i bie që mund të jetë duhet të ishte në opozitë me 60 me rreth 60 deputet. Jemi dakord. Gjithsesi qendrimi dhe të bëjë dhe pyetje, qendrimi i të dërguarve të Europës, unë e thash në një figurative, nuk i buzqesh i Partisë Demokratike. A e vështirëson ky qendrim i tyre aksionin tuaj politik ose atë që ju duhet të rrihni sa më shumë njerëz tashmë në protesta? Kurse me këtë që ndodhi sot, ne nuk dorështim së kontaktuari, së biseduari dhe dialoguari me çdo europian dhe çdo përfaqësues të gjitha strukturave europiane. Ne do jemi aty për t'ju shpjeguar, do jemi të qetë për t'ja dhe të duruar për t'ja shpjeguar gjithçka ndodh në vendin tonë. Vitet e fundit ne duhet ta pranojmë, kemi një regres në qeverisje. Në vitet e fundit kemi korrupsion të shtuar, ne kemi krim të shtuar. Në vitet e fundit kemi blerje të votave të provuara tashmë të shkruara. Në 29 vite nuk e kemi patur në asnjë raport të shkruar që votat janë blerë 20%. Ne nuk dorështim së kontaktuari, së dialoguari me këta europian, që ne duam. Partia Demokratike është një tashmë me gjithë qytetarët shqiptar, opozita shqiptare është bërë një tashmë me qytetarët shqiptar, kanë mbushur sheshet. Ju e shikonin që zonja Çubi më çdo ditë dhe çdo thirrje për protest mbushet më shumë bulevardi. Kjo është thirrja për Evropë e qytetarëve. Zonja Çubi, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ju e dini, ka dërguar tashmë ftesë kandidatëve në lista atyre që janë pra mbrapa emrave që keni qenë ju deputet në parlament. Ka zëra, reporterët, media po fillojnë të thonë se disa prej tyre janë të lëkundur, ndorse ju keni thënë që ata të gjithë në blok e kanë nënshkruar gjithashtu refuzimin ashtu siç keni bërë dhe ju. A keni ndonjë gjë për të na thënë për këtë çështje? Ne kemi marrë një vendim për djegjen e mandateve në jargonin djegje mandatesh që ka qenë i vështirë. Dhe sigurisht, dhe individualisht, po dhe si parti, por kemi qenë qartë për çfarë bëjmë këtë. Nuk na komplekson asnjë blerje e opozitës dhe asnjë bashkangjitje e ndonjë individi me pushtetin. Nuk e komplekson. Nuk na komplekson. Opozita tashmë dhe me vota të blera është natyrale, është një opozitë me 57 deputet. Jemi dakord. Dhe çdo opozitë e krijuar nga qeveria nuk është opozitë natyrale, nuk është opozitë për opozitarizëm, por është krah dhe vegël e majorancës. Vetëm do ta kthej parlamentin më qesharak se ç'është densa. A ka ndonjë ide më të qartësuar
në drejtimin e opozitës, se çfarë do të ndodhë me të zgjedhurit në nivel lokal, apo ende nuk është marrë në një vendim për të zgjedhurit e opozitës. Ka patur diskutime, nuk ka qenë qëllimi jon që institucionet aty ku kanë qenë zgjedhur ti lejonin pa drejtues, për shkak se pushteti vendor, ato të paktën bashkitë dhe njësi qeverisë vendore që drejtohen nga Partia Demokratike kanë 5 vite që në 4 vite që janë në një presion dhe një mungesë investimesh dhe përkraje nga qeveria dhe nuk do donin që këto qytetar ti lenim në muajt e fundit të përfundimit të afatit dhe të mandatit 4 vjeçar. Ka pasur diskutime në kryesinë e Partisë Demokratike, duke qenë se jam dhe pjesëtare e kryesisë, nuk ka vendimmarrje dhe besoj do bëhet e njohur dhe vendimmarrja. Faleminderit zonja Çupi që ishit sot me ne në edicionin e lajmeve. Ecim tej. Një ngjarje e rëndë tronditi Vlorën dje në mbrëmje, një i moshuar 69 vjeçar u qëllua me plumb në kokë nga nipi i tij 17 vjeçar për t'i marrë 100 mijë lekë. Adoleshenti tentoi ta fshitë ngjarjen duke pretenduar se gjyshi ishte grabitur në banesë, por policia arriti të zbardhë krimin pas dëshmive kontradiktore dhe zbulimit të armës së krimit. Krimi në familje tronditi Vlorën mbrëmjen e së mërkurës. Një 17 vjeçar vrau me armë gjyshin e tij pas një përleshjeje mes tyre për 100 mijë lekë. Viktima është 69 vjeçari Vangjel Kaplani, ndërsa e gjithë ngjarja e rëndë ndodhi në banesën ku i riu dhe i moshuari jetonin prej vitesh. Pas krimit, me gjakftotësi të plot, i riu që mbante emrin e gjyshit, mori në telefon policin duke sajuar historinë. Ai dëshmoi se gjyshi ishte grabitur nga disa persona të paidentifikuar. Të njëjtin pohim, adoleshenti e bëri edhe për mediat duke pretenduar se ishte ai që shpëtoi gjyshin duke e çuar me shpejtësi në urgjencën e spitalit. Por 69 vjeçari Kaplani ndroi jetë mëngjesin e sotëm në spital për shkak të plagëve të marra në kokë. Hetimet zbuluan se para krimit, adoleshenti kishte qenë në banesën e gjyshit e kishte marrë atje 100 mijë lekë. Por duket se ai ishte pikasur nga gjyshi, çka solli edhe përplasjen fizike mes tyre. Në konflikte sipër, nipi e qëlloi gjyshin me një plumb në kokë. 17 vjeçari u mor në pyetje gjatë natës duke dhënë dëshmi kontradiktore, por pas disa orësh ai pranoi autorsinë e krimit. Policia sekuestroi edhe armën e krimit, të cilën e gjetën në një puset pranë banesës. Ndërkohë fqinjet dhe të afërmit tregojnë se adoleshenti ishte rritur nga gjyshi i tij, pasi prindrit kishin ndëruar jetë në një aksident. Të dy jetonin tani se vdi qalla 3 muaj më përpara, ata e rritur një copë mish atë. Tani se si është e vërtet, tani nuk di masin që. Shumë, shumë mirë të vriste për të dy. Të vriste, kur ta them me pasërtim me Zot, të vriste. Jo, asë një lojë problem, ne jemi që ditu, tani jemi shokuar fare, nuk kemi që atë themi më. Ne kemi një të të mirë djallin, nuk kemi një të keqe, edhe gjyshi i ti ishe shumë i mirë. Bashk me adoleshentin, policia vuri në pranga edhe tre personat të tjerë, të cilët dyshohet se i kanë shitur armën autorit të krimit. Një ditë pas dërgimit të dosjes në gjykat, ish-ministri i brendshëm socialist sulmoi ashpër prokurorin. Sajmir Tahiri e quajti procesin të montuar, ndërsa tha se krimi dhe politika janë bërë bashk kundër tij. Por Tahiri nuk dha përgjigje kur u pyet se cilët janë politikanët e interesuar për dënimin e tij. Ish-ministri i brendshëm Sajmir Tahiri u njoh sot zyrtarisht me tre akuzat që prokuroria e krimeve të rënda ka ngritur ndaj tij. Tre prokurorët Dritan Prenci, Vladimir Mara dhe Arens Çela mbyllën të mërkurën hetimet për Tahirin dhe dorëzuan dosje në gjykat. Përfaqësues të akuzës kërkojnë shpalljen fajtor të Tahirit për akuzën e trafikut të drogës në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, korrupsion dhe favorizim të trafikut. Akuzat u hodhën poshtë nga vetë Tahiri, i cili e quajti procesin të turpshëm dhe politik. Kjo historia ime lindi si një proces politik, dhe kur themi komanduar, kam parasysh politikën, krimin dhe drejtsin, që janë aq bashkë sa ç'është edhe ati, biri dhe shpirti shtrenjtë. Mua nuk më frikson gjë përveç të vërtetës. Unë di që ky është një proces i turpshëm, politik nga fillim deri në fund. Kërkesa e prokurorisë bazohet në letërporositë mbërritura nga Malezi dhe Italia, si dhe nga përgjimet e anëtarëve të grupit Habilaj. Sipas prokurorisë, Tahiri në bashkëpunim me tre zyrtarët e policisë, tashmë në kërkim, u ka krijuar lehtësi grupit të Habilajve
për trafikun e drogës nga Shqipëria drejt Italisë. Me të njëjtat akuza përballen edhe tre ish oficerët, Jael Çela, Sokol Bode dhe Gjergji Kohila. Dosja për 613 kg kokainë që u kapë në ngarkesën me banane duket se ka mbetur pengi mos ekstradimit të Arber Çekajt nga Gjermania. Deri tani janë në qeli shoferi i kamionit e menaxheri i kompanisë, ndërsa prej një viti prokurorët nuk kanë bërë asnjë përparim në hetime. Më 28 shkurt të 2018-ës në portin e Durrësit, në një kontener me banane që vinte nga Kolumbia, autoritetet kapën 613 kg kokainë. Por, kur kanë kaluar një vit nga sasia rekorde drogës se sekuestruar ndonjëherë në Shqipëri, hetimet duket se kanë ngelur në vend numëro. Përveç shoferit të kamionit Armando Pezaku dhe menaxherit të firmës që priste ngarkesën Donaldo Lushaj, askush tjetër nuk ka përfunduar në pranga. Arber Çekaj, pronari i firmës Arbri Garden, i arrestuar në maj në një provincë të Düsseldorfit, vijon të mbahet nga autoritetet në Gjermani dhe mos ekstradimi i tij në Shqipëri ka çuar në udhkryq hetimet. Në kohën kur u kap kokaina që do transportohej në një magazin në Maminas, policia dyshonte se ishte porositur nga disa grupe kriminale dhe më pas do shpërndahej në vendet e Bashkimit Evropian. Dosja në Shqipëri pohetohet nga Task Forca Qendrore e Operacionit Forca e Ligjit dhe Prokuroria e Krimeve të Rënda, ndërsa zyrtarët e lartë të Policisë Federale Gjermane që mbërritën në Tiranë tetorin e kaluar kërkuan që Çekaj të hetohet atje. Kjo për shkak të disa rasteve të tjera të trafikimit ku dyshohet se ai është i implikuar. Sipas burimeve gjatë kësaj periudhe, hetuesit gjerman kanë shkëmbyer disa letër porosi me homologët shqiptar mbi deklarimet e dhëna nga Çekaj, ndërkohë që përmes Ministrisë së Drejtësisë është kërkuar ekstradimi i tij, por ky vendim i takon drejtësisë gjermane. Shkarkohet nga detyra antarja e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Antoneta Sevdari. Kolegji i apelimit vendosi largimin e saj pas kërkesës së komisionerit publik me arsyetimin se nuk e justifikonte pasurinë. Këshilli i prokurorisë, i cili mbetet me 10 anëtar, pritet të shpallë vendin vakant në ditët e vijim. Kolegji i posaçëm i apelimit shkarkoi nga detyra prokurorin e Tiranës, Antoneta Sevdarin, aktualisht antare Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Sevdari kaloi vetingun vetëm në shkallën e parë, por komisioneri publik kërkoi shkarkimin e saj me pretendimin se nuk justifikon pasurinë e krijuar nga bashkëshorti vite më parë kur ai ishte në emigracion. Gjatë procesit gjyqësor, vetë Sevdari ka hedhur poshtë pretendimet e komisionerit publik, duke deklaruar se pasuria e bashkëshortit dhe e familjes së tij ishte e ligjshme. Sipas komisionerit, të ardhurat e bashkëshortit të Sevdarit, të fituara në Greqi dhe Arabinë Saudite, mund të jenë krijuar në mënyrë të jashtëligjshme. Ndërsa vetë Sevdari pohoi se në përgjigjen e letër porosisë të ardhur nga Arabia Saudite, thuhej se punëdhënësi i bashkëshortit të saj kishte ndërruar jetë. Me shkarkimin nga detyrat e Antoneta Sevdarit, Këshilli i Lartë i Prokurorisë mbetet me 10 anëtar, ndërsa pritet që ky institucion të vendosë në mbledhjen e ardhshme për të shpallur vendin vakant. Një aksident i rënd ndodhi pasdites së enjtes në fshatin Rrotull të Durrësit, ku dy automjete u përplasën me njëri tjetrin. Si pasoi ndroi jetë drejtuesja e njërit prej automjeteve, shtetasja Mirela Daci, 31 vjeçë, dhe mbetën të plagosur 4 persona të tjerë. Mësohet se në makinën e viktimës ndodheshin edhe dy fëmijë 9 dhe 7 vjeç, të cilët u transportuan në Spitalin Rajonal të Durrësit, ku janë nën kujdesin e mjekëve. Shkaqet e përplasjes fatale nuk janë zbuluar ende, por dyshohet për një manovrim të buar të njërit prej drejtuesve të mjeteve. Nëna e dy fëmijëve binjak ndroi jetë për shkak të prekjes nga virusi AH1N1. Gruaja 36 vjeçare pësoi komplikacione të rënda e po ashtu edhe një nga foshnjat e saj nuk mbjetoi dot. Mjekët në spitalin e sanatoriumit arritën të mbajnë në jetë vetëm fëmijën e dytë. Një grua 36 vjeçare ka ndëruar jetë në spitalin e sanatoriumit, pasi ishte prekur nga virusi AH1N1. Pak ditë pasi solli në jetë dy foshnjat e saj. Fatkeqësisht, edhe një nga fëmijët nuk mundi të mbijetonte për shkak të lindjes së parakoshme. Drejtues të spitalit thanë se nëna pasoi komplikacione të rënda. U fut direkt në terapi intensive, duke qenë se situata ishte e vështirë në momentin e ardhjes, u detyruam që të bënim lindjen e parakoshme, ishte me binjak,
dhe u realizua në spitalin Tonku në bashkëpunim me kolegët e spitalit obstetrik ginekologjik. Rastet më të vështira sipas mjekëve janë gratë shtazana dhe personat që vuajnë nga sëmundje kronike. Kryesisht janë më të ndjeshëm moshat e treta, fëmijët e vegjël, pacientët cilët vuajnë nga problematika kronike, diabetikët, gratë shtazanë e tjerë. Burime pranë Institutit të Shëndetit Publik bëjnë të ditur se virusi AH1N1 ka shkaktuar deri më tani 8 viktima. Ndërkohë, për vitin 2019 janë regjistruar 357 raste të personave të sëmur nga ky virus. Shtatorja e Skënderbeut ka shkaktuar përplasje mes pushtetit vendor dhe atij qendror. Bashkia e Lezhës ka kërkuar nga Ministria e Kulturës që të lejojë vendosjen e saj për kremtimin e përvjetorit të Beslidhjes. Por si pas Institutit të Monumenteve të Kulturës, shtatorja nuk mund të qëndrojë në zonën arkeologjike. Bashkia e Lezhës dhe Ministria e Kulturës përplasen për shtatorën e Skënderbeut e planifikuar për t'u vendosur në sheshin Gjergj Kastrioti. Kjo shtatore do të inaugurojë më 2 mars në kremtimet për Beslidhjen e Lezhës dhe me rastin e samitit të dytë të diasporës. Problemi ka lindur për shkak të lejes që i nevojitet Bashkisë Lezhë nga Instituti i Monumenteve. Sipas Ministrisë së Kulturës, leja nuk është dhënë sepse vendi ku do të vendoset busti është zona arkeologjike. Kryetari i bashkisë Fran Frokaj ka sqaruar paqartësinë, ndërkohë që kërkoi edhe mbështetjen e ministrisë për t'i hapur rrugë vendosjes së shtatorës të heroit kombëtar në Lezhë. Ne përgatitëm në fakt një leje ndërtimi brenda strukturave tona me idenë që leja dhe punimet janë sipërfaqësore. Pastaj kishim një ndërhyrje nga Ministria e Kulturës që kërkoi që të marrim edhe leje nga ata, dokumentacionin ndodhet depozituar atje dhe jemi pritet përgjigjes. Sigurisht 24 orë përpara të jetë leja gati, un jam i gatshëm që të montoj shtatorën e Skënderbeut. Nëse shtatorja nuk do të vendoset brenda datës 2 mars, Fran Frokaj thotë se do të braktisë aktivitetin e programuar nga qeveria. Pa Skënderbeun Lezhë ka gjasa që të bëhet edhe pa Fran Frokajn. Unë do të thotë ka gjasa që të mos marr pjesë fare në organizimin e 2 marsit. Natyrisht sheshi nuk është i imi, sheshi është i bashkisë së qytetarëve. Edhe kryeministri dhe presidenti dhe të gjithë shqiptarët kanë pronësi mbi këtë shesh dhe autoritet mbi këtë shesh, por nëse shtatorja nuk vendoset, kryetari i bashkisë nuk do të jetë prezant me shumë gjasa në ceremoninë e 2 marsit. Heroi kombëtar Gjergj Kastrioti nuk ka ende një bust në sheshin me të njëjtin emër. Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku ka ripërsëritur se me vendimin e miratuar së fundmi në Këshillin e Ministrave nuk do të ketë më mjetet të vitit 2004, por vetëm nga viti 2005 dhe në vijim. Afati i hyrjes në fuqi të vendimit shtyhet me 10 muaj, deri në 31 dhjetor të këtij viti. Ndërkohë që automjetet e përdorura që do të futen pas këtij afati duhet të përmbushin kushtet teknike Euro 4, ndërsa automjetet me kilometraj 0 duhet të përmbushin kushtet Euro 5 dhe Euro 6. Arkitekt dhe inxhinier të huaj u mblodhën në Tiranë në forumin ndërkombëtar. Kryebashkiaku Erjon Veliaj shfrytëzoi mundësinë për të prezantuar përpara tyre projektet më të mëdha që e kanë transformuar kryeqytetin shqiptar. Për herë të parë, kryeqyteti priti forumin ndërkombëtar të arkitektëve dhe inxhinierëve. Kryebashkiaku Veliaj, pasi prezantimit të projekteve infrastrukturore në kryeqytet, theksoi se Tirana po përjeton një periudhë ndryshimi. Tirana e re në vitet e ardhshme do jetë në anën tjetër, atje ku ndodhet bulevardi i ri. Kemi bërë sheshin Skënderbej, pazarin e ri, dy projekte që janë vlerësuar me çmime të rëndësishme ndërkombëtare, por pyetja është, cila është sfida më e vështirë arkitekturore? Për mua nuk është infrastruktura masive, por 10 cm në kokën tonë. Kjo është hapësira më e vështirë që duhet të ndryshojmë. Shumë prej nesh e mendojnë transformimin vetëm në termat e elementeve të hapësirës fizike, ndërkohë që duhet të ndryshohet mentaliteti. Velia i cilësoi të shëndetshme diskutimet mbi projekte transformuese të realizuara apo të nisura në kryeqytet. Është e shëndetshme të kesh një debat për projektin thuajse të përfunduar të Kasamontit për stadiumin. Është e shëndetshme të kesh një debat për pyllin orbital të Stefano Boerit për të parë se cila është mënyra më e mirë për të ecur përpara. Forumi ndërkombëtar i arkitektëve dhe inxhinierëve do të ketë 11 takime këtë vit në të gjithë Europën. Aplikacioni Vision Plus. Lehtësi pa fund përdorimi dhe aksesi. Video të të gjitha programeve. Informacionet më të fundit. Ndiq kudo që ti jesh, Vision Plus Live.
Ky është momenti. Shkarkoni tani aplikacionin e Vision Plus në App Store dhe Play Store. Presidenti i Serbisë ka bërë një deklaratë që ngre pikpyetje mbi idenë e korrigjimit të kufive. Aleksandar Vučić tha në Medvej se Lugina e Preshevës është dhe do të mbetet territor i Serbisë. Medvegja është dhe mbetet rajoni i Serbisë. Këto janë fjalët e presidentit Aleksandar Vučić gjatë vizitës së tij në Medvej, të cilat vendosi në pikpyetje idenë e presidentit të Kosovës Sashim Thaçit për korrigjimin e territorit dhe bashkimin e Luginës me Kosovën. Kam dëgjuar histori nga Prishtina se Medvegja do të bëhet pjesë e tyre, por unë mund t'ju them se Medvegja është në Serbi dhe do të jetë gjithmonë pjesë e saj. Ne planifikojmë të rrisim investimet në këtë rajon. Ne duam që fëmijët tuaj të jetojnë në standardet që gëzojnë të gjithë fëmijët në vendet e zhvilluara të botës. Do të rikthejmë vëmendje nga ky rajon me më shumë investime. Nuk u adërto fushatës e ardhmja e Serbisë, Vučić u bëri thirrje qytetarëve serb të mos shqetësohen për kërcënimet e Prishtinës. Ai akuzoi politikanët shqiptar duke i cilësuar si të papërgjegjshëm. Duhet të porosis njerëzit që jetojnë këtu dhe atyre me origjinë nga Kosova që të mos shqetësohen, pasi rezultatet do të jenë në favor të Serbisë. Qëllimi ynë është të ruajmë paqen dhe stabilitetin. Unë shqetësohem sepse shqiptarët mund të bëjnë çdo gjë. Vučić kritikoi edhe taksën 100% e cila sipas tij po vështirëson jetesën e serbëve. Një ditë më parë kreu i shtetit u kërkoi qytetarëve serb në Kosovë të durojnë edhe 45 ditë deri në takimin e tij me presidentin kinez Xi Jinping në Pekin. Piktori turk Ahmet Yeşil sjell për publikun shqiptar një ekspozitë me punime abstrakte, por që përcjellin mesazhe të forta. Të gjitha veprat i bashkon litari që qëndron i lidhur pas jetës së njeriut. Zëra dhe gjurmë është ekspozita e piktorit turk Ahmet Yeşil, e cila vjen me 25 piktura abstrakte, ku mbizotrues është elementi i litarit. I trajtuar në mënyrë figurative, litari shpreh jetën e çdo njeriu që herë tendoset dhe herë është elastike e me ritëm. Elementi që është dominant në këtë cikël, po jo vetëm këtë cikël, është elementi i litarit. Element që ai e propozon si një lloj marrëdhënie paralele gati, do thënë mes ritmit të jetës dhe ritmit litarit, do thënë ku litari krijon një lloj tensioni, do thënë tendosi, edhe si në jetën tonë, do thënë që vetë cikli i jetës krijon ato përmbledhjet, tensionet e shumta, do thënë kapërtirjet dhe pastaj lehtësohet, lirohet. Kuratori Orlis Vathi shpjegon simbolikën që përdor piktori dhe mesazhet që ai tenton të përcjellë tek publiku me veprat e tij. Ai e lidhte bukur këtë pjesë ku zërat janë piktura thonte, ndërsa gjurmët janë gjurmët e njerëzve, do të thënë shikuesve, artdashësve që vinë, shohin pikturën, krijojnë një kontakt, pas ato gjurmë largohen, thrasin gjurmë tjera. Pra është një situatë shumë sensitive, do të thënë e brisht edhe e fine. Ekspozita Zëra dhe Gjurmë do të qëndrojë hapur deri në datën 5 mars në Galerinë FAB. Me lajmet përfunduam këtu, të interesuarit për aktualitetin politik i ftoj të ndjekin në orën 21 Real Story. Kaloni imbrëmjet këndshme. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshin.